Hajde, Škoda, možda ne zna da ide, ne zna da ide, ne zna da ide. Op. Miraš, čašta. Čelj, ne zna da ide, ne zna da ide, ne zna da ide. Opa, ne zna one. Hajde, Škoda, da mojim prošajin. Bum. Op, da sva kula možda. Čelj, quick in for shit and this is our bike sitting ja shkjosh ne jam shkjosh ne maratonin kamerën kry edhe hajde ku jeni bossa tash do më thon ku jeni jeni me dardin se gaming smuj me bosh kështu apo tash ti mund të më këtu unë doni do më dalë me bicikleta do më shëtit apo edhe dojmë me shku të parki e dojmë me qitë kamerën që që ka qitë dënoti qiti edhe dojmë me përhu me bone e gjest palidit i shka shkujem që t'je bojmë farfarfar zdi e zvet Okay. Huh? Okay. Drej, Doni, kom. Qërë është farë veni Edo ka bjen shi Qërëne Krejt li valë Në kanë zonë shi ushtu që Su kem që me bo Jemi jetu në dënoti Dënoti? Je yeah. Edo adi Jemi që su kem që me bo Po presim desat nalet shi U dikon edhe një dy orë nalet nështë Mas dy orëve Vazhdojmë bojmë nëjë sen Apo dënot? Që e dënotit BMX-in që ma BMX-in tem kukuej qëfar shev, qëfar loqi mu ishë me gjithë një veç aty ku mu pozicionu pak jeee, veqë fuck së po gudzojmë ku gjithë veqë asë një me shku shpejt se kjo biciklet krejt loq na mush, krejt E s'kep që ka me bo, s'guzoj me shku as të shpija tani Se na rrenë mami Na prish Pa hargjitim sëd Vjo të hëtë të dhirje se shtetim që ku dërim Ua, ku, ku Ku dërim Ku bështon që Shko dëna, shko Nëse përshti që të kamerën e mas të mirë të është Në shtinë gjepë se Na prish i shio e shihemi pas pak bëse Kom dënat Qa ka këtu? Kam, kam Qa ka këtu? Ja Kemi kone dhe dje Howdy Qka? Ha? Qysh?
Hajde da nas, hajde. Hajde BMX. Fuck. Donat. Ko je? Doni. Čuj kuže. Čaš tu kumpel, hajde sad me bo. Ha? Primera? Kuku, jem që gujem hype. Ik mos e zvimo këto. Ik shdryp na fel. Se ma koj ti nonë në Gjermani. Shto? Po e tja koj e Gjermani në nonë të. Kuku e qysh me shdryp. Qysh me shdryp. I am tired. Adi vici bo të shtë. Shumë kje fort, ha? Shpejtën atje. Ka dole, kom. Ka dole. Hajde, dina, hajde. Me pa golfin pak. Karima, karima. A jim pak që to. Ma mirë shka me bicikletën tem. Me bo. Kam bëz për më keni të në vëllë. Ku me hi? A me hi këtu. A me hi noj? Smoob. Tony. Ha! Depp. Johnny Depp. A dhe në qka është dorë, te me shku që to, kër njëtë më. Oh, hajtë akshyën? Hajtë adem. Hong të dej. Fuck. Doesn't work. Unë e du njëherë me këqyra hypi që atë. Jesus! Okej. Rruja njëna, rruja shkut njëna shpet. Ja du njëherë të nga? Kik! Go! Shit. Shit! Ta! Juhu! Karima. Ha! Woo! Woo! A me hyp që do? Woo! Që? Të! Woo! Smooth! Shpej. Starting getting better, my friend. Në ka prish shivë i s'kyra një donit shpinën. Qështë e ka bobe miksi. Ko, prit njerë, prit a këshim rrugën. Hajde da fusim. Shpej, qështu du të me kalu rrugën, ja, prit. Se ju ashtu palije. Hajde da fusim. Kom njësë me që ma shumë, ha? Aho! Dhe natë, jem katë për cili. Ja, jem katë për cili, dhe natë. Qashtu, bravo, që ti kom mas? Kom mas, më të mërdo, qashtu. Qashtu, o, ma shola, i ko shfaj bëdhe, i ko. O, i ko bëdhe të njëra.
Life hack diyen ve sürene de ne oldu işe dinme bu. Şöne şöne. Yav yav yav. Hop da tesa. Life hack Donnie, what do you think about this? Oui. Hey, hey. Woo! Yeah. Haydi hadi. Çüş mü hiktu? Slide. Ka, çfar shiu djem. Po se kanë anal mua të natin, e qa? Hajde, hajde, hajde. Yeah! O ti e lodh me probleme. Djem se që kanë njës me ra ma fort. Ma fort e ma fort e ma fort. Djem, na dodi një fatkitsia. Qyra gumen të natit. I shkoj. Hajde, hajde! Sta që të po ushtrime për kom. I shkoj. Djem, s'pë di shka mjë thonë veç. Sot du mënume me bo një vlog shumë qartë. Keme nuk di shka tjetë, po në ndzun i shiu. Kështu që e ndru me këjtë sistemin. Qysh më shenjë dhe avull. Më saroni me bo like, share, support sa të mundeni. Si support jo ka na vynë. Edhe me vazhdu apet me video tjera. Donat, Doni! Dhe atër, peace out. Shkje me video tjetër.